Ditë më parë, televizioni Syri paraqiti problemin e një prone të uzurpuar në fshatin Damjan. Ankuesi Bislim Muhadri pretendonte se prona uzurpuar nga fshini i tij është pronë komunale dhe se që nga viti 2006 i ka filluar procedurat e ankimimit për lirimin e kësaj prone. Televizioni Syri në lidhje me këtë çështje kërkoi edhe nga komuna një përgjigje, të cilët përmes postës zyrtare thanë se kjo çështje ende nuk ka një përfundim pasi është duke u trajtuar nga gjykata themelore dhe si rjedhë edhe përmbaruesi privat i ka pezulluar procedurat. Fazli Muhadri, vllau i Shpend Muhadrit, i apostrofuar si uzurpues, thot se posedon dokumentacion të siguruar nga Serbia se prona në fjalë është në emër të familjes së tyre dhe se në vitin 1983 ajo është kthyer në pronë komunale. Kjo është prona jote e jonë private, me të cilën dokumentojmë që kemi marrë dokumentet e kemi, dokumentet ekzistuese që kemi na. Komuna Gjakos ka dokumente tjera, për njëtën prona kemi dokumente tjera, të cilët kemi nëzirë katastrën e ku ka qenë për para. Dhe në për vitit 1906, si pas katastrë e Gjakos, është prona jonja të pas ka kalur për në komunale, pa dit nga, këta ka zërpu dikur, se kush e ka zërpu, na e dim se kush e ka zërpu, për letjet për gjithë komuna Gjakos, se jo na. Muhadri tha se janë duke e pritur një vendim të gjykatës në lidhe me këtë çështje. Na kemi qullë anë në gjykatë, vendosë gjykata. Për komuna më herët ka vendosë një realitet tjetër, komuna ka bërë një revokim të aktit administrativ të komunës, ka hanë për derë sa vendosë gjykata, kjo jetë pezull, na për presim vendimin gjykatës, ma shumë si ata që pretendojnë, se ne e gjithë që shumë betë të parathoj, na i përmbajmë gjithë abdigim ose që ne ka dhe në komuna, për ka sërë gjykata, ta shtë se shka bëhonë, na për presim vendimin. Ndërko nga Drejtoria për Gjeodezi, Katastër dhe Pronë thonë se që nga vitin 1983, parcela në fjalë është pronë komunale. Prona 10-20 është në emën të kuvendit komunal Gjakov, është në sipërfaqe prej 66 arje 44 metra. Gjendja fundit që o po përshkrimi është vitit 1983, do thotë nga arëngjizimi vitit 1982, komunë e Gjakovës do thotë ka pas këtë arëngjizim, edhe ka dalë në emën të kuvendit komunal. Unë e për e mora veshtet që është në gjukat, në realisht du të me pritë vendimin e gjukatës, po ajo që mujë me thonë është se pala interesume për këtë pronë mas si një arëngjizimit e kanë pas një afat për i 4 vjetëve që me bo kërkes ose ankes ose me lypa to të drejtën e vetën e pronë, nuk e dija kanë shfrytzu, pasi që është një gjukatë dhe nuk punëshona për provat që i posedojnë palt, pa ajo që mujë me thonë është nga vitin 1982 kur bojnë arëngjizimi në komunën e Gjakovës, kjo pronë ka dalë në emën të konvendit komunal, ose ka vazhdu tjetë e konvendit komunal. Nuk e di që shkon kalumen, sepse nuk kemi historiat para aktiviti se nuk kemi shënime. Ndërko, gjykata apelit ka marrë vendim vetëm për largimin e rrethojave, ndërka që lënda është këtyrë për sëri në gjykatën themelore për vërtetësi të pronës ose çështjen kryesore. Kështu na than nga gjykata themelore në Gjakov, të cilët po ashtu shtuan se çështja është në proces.